lista për këshilltar ka qenë një pretekst. Informacionet që i kemi posedu ne është se Taravari ishte paraprakisht në bisedime dhe në marrëveshje me Ali Ahmetin. Pasi që ai deklaroi edhe pranoi publikisht në një nga emisionet, dhe s'kishim ne si ta te i kalojmë këtë situatë që vërtet është shumë konfuze dhe papranueshme. Të njëjtën kohë, të jesh qeveri dhe të njëjtën kohë të bashkëpunojsh me forcat e opozitës, respektivisht të bashkëpunojsh kundrejt një subjekti që ne e kemi quajt së bashku, të inkriminum me korupcion masiv, të korruptum që mbrapa ati fronti fshihen shumë njerëz që janë të përfshim në listat të zeza, janë të shpallur edhe nga SBA persona non grata, dhe tash ky lloj bashkëpunimi në formën dhe tipin siç e paraqit të Taravari, ngjalli shumë indikacione se diçka këtu nuk funksionon dhe ne ishim të detyruar të ja prejmë shkurt. O je me pozitën, o je me BDI-n. Dhe ai në asnjë moment nuk ishte i gatshëm të thote se përjashtoi bashkëpunimin me BDI-n. Dhe qëndrimi janë ka qenë shumë decit, nuk mundesh edhe me qeverin, edhe me BDI-n, edhe me vlenin, edhe me korrupsionin, me listat në ngrata dhe me listat e zeza, di gjëra të kundërta nuk mund të bashkohen.